Në Tiranë po bëhet inaugurimi I dhomës ekonomike të gruas, së muaj më parë këtu themelua dhoma ekonomike dhe e gruas me qëllim të përkrahjes dhe promovimit të grave si përmarse dhe të mbrojtjes e interesave të tyre. Në kuadër të dhomës ekonomike të gruas në Shqipëri, aktualisht janë 50 antare gra si përmarse. Ideja e themelimit të një dhome të tillë, natyrisht që erdhi nga dhoma ekonomike e grave të Kosovës, të cilat janë të pranishme në inaugurimin e dhomës ekonomike të gruas në Shqipëri. Dhe natyrisht të dy drejtoreshat e dhomave ekonomike të Kosovës dhe të Shqipërisë u zotuan se do të mbrojnë interesat e grave si përmarse, do të punojnë në fuqizimin e tyre, në shkëmbimin e përvojave dhe në shumë çështje të tjera që lidhen drejt për drejt me to. Ne mendojmë që dhoma ekonomike e gruas është një gjë shumë e mirë. Dhoma ekonomike e gruas është një nismë e cila u krijua mbi iniciativën e disa grave si përmarse, me dëshirën edhe qëllimin e vetëm për të kontribuar në zhvillimin ekonomik të sipërmarrjes dhe të vendit në tërësi. Duam të shohim dhomën si një motiv për të ecur përpara së bashku, për të ndarë me njëra tjetrën dhe me të gjithë ecurin, përvojën, nevojat që ka ekonomia për zhvillim dhe për të ecur përpara. Edhe pse zyrtarisht ne kemi pak muaj që jemi regjistruar, diskutimet, bisedat, detajet, dëshirën për ta zhvilluar dhomën, kemi më shumë se një viti që jemi mbledhur, diskutuar dhe vendosur pastaj për të krijuar dhomën ekonomike të gruas. Se cila prej nesh sjell në këtë dhomë vjetra vite përvojë nga biznesi në të cilën punon, ku ka bërë karrierën që ka drejtuar dhe menaxhuar, sjell dëshirën për kontribut, ecurin, më arritjet, sukseset, dështimet, sfidat, vështirësit. Se cila prej nesh në thelb jemi të ndryshme, por ndërkohë jemi dhe të ngjashme, ajo që na lidh fort me njëra tjetrën, është qëllimi për cilën jemi mbledhur në këtë dhomë, që të japim një kontribut dhe të bëhemi një zë e fuqishëm, që sipërmarrja të zhvillohet më tej, të gjitha fijet e sipërmarrjes, qoftë biznes i vogël, i mesëm apo i madh. Drejtoresha Radio Televizionit 21, njëherësh drejtoreshe ekzekutive e dhomës ekonomike të grave të Kosovës gështat, duke i uruar për themelimin e dhomës gratë ndërmarse të Shqipërisë, tha se nuk është rrugë lehtë, por ju premtoj për krahjen nga dhoma ekonomike e grave të Kosovës gështat. Fillimisht i përshëndes të gjitha gratë e dhomës ekonomike të gruas, të cilat kanë pasur përfundimisht jo vetëm guximin, po edhe durimin, edhe besimin për ta krijuar dhomën ekonomike të grave të Shqipërisë. Nuk është një rrugëtim i kollajshëm dhe besoj se do ta provoni, por ka një dallim, keni mbështetjen tonë. Pra, themelimi i dhomës ekonomike pasqyron vendosmërinë e gruas që të siguroj vend të dukshëm në kuadër të një shoqërie, e cila deri vonë ishte vend i rezervuar vetëm për burrat. Në vendet tona me traditë konservative, deri dje konsiderohej se gruaja që qëndron në krye të një biznesi është vetëm paravan për një biznes i pronarit të cilit është burri. Mirë po gratë ndërmarrëse, çdo ditë më shumë, edhe këtu e kemi shembujt konkret, po dëshmojnë që realisht janë ato që po udhëheqin. E unë gjithmonë në kuadrë të paraqitjeve të mia, nuk kam bërë në të kaluarën, nuk kam bërë dallimin midis udhëheqjes e biznesit gru, të cilin e ka bërë gruaja dhe burri. Për shkak se kam konsideruar se kjo është një dhunti e njerëzve që arrihet me mësim dhe duke u ngritur shkallë-shkallë. Kelmendi përmendi nevojën e përkrahjes së grave ndërmarrëse dhe ju tregoi modelin që ka përdorur ajo vetë përmes televizionit 21, duke dhënë mbështetje dhe hapësirë për gratë ndërmarrëse, veçanërisht përmes emisionit Startup. Gështata në Kosovë u themelua para 7 vitesh nga 7 gra ndërmarrëse, të cilat vendosen ta themelojnë këtë dhomë. Rrugëtimi nuk ishte i kollajshëm, kishim pengesa të ndryshme, biles edhe nga dhomat ekonomike të cilat udhëheqeshin nga burrat. Mirë po, ne nuk hoqëm dorë. Sërish ishte vendosmëria e këtyre grave që ta mbajnë fuqishëm dhomën, për të dëshmuar se nuk do të dorëzohemi.
Këta e bëm me pun, duke i organizuar bizneset e grave në kuadër të dhomës, duke i përkrahur ato, duke organizuar trajnime, duke i dërguar në panajire, duke u dhënë zë përmes medias që të flasin për problemet e tyre në të bërit biznes. Por, edhe duke i sjellur ballë për ballë me zyrtarët të cilët shkaktonin probleme. Në këtë drejtim, unë si pronare dhe udhëheqëse e Radio Televizionit 21, vendosa të filloj një emision promovimi dhe debati në televizionin tonë. Emisioni quhet Startup. Ky është viti i 6 që realizohet. Në teren kemi xhiruar dhe prezantuar 200 reportazhe për bizneset e grave, mbi 200 debate televizive, në të cilat kanë qenë të pranishme gratë ndërmarrëse, ku është diskutuar për problemet të ndryshme ekonomike, bizneset e tyre janë ndihmuar nga ministritë përkatëse të fushave, nga organizata jo qeveritare dhe organizata ndërkombëtare, si Swiss Contact dhe USAID. E të tjera, natyrisht përmenda vetëm dy. Ndërkohë që emisioni realizonte të ardhura, nga sponsorët e ndryshëm, unë daja të ardhurat në mënyrë të barabartë dhe ja jepja gjysmën dhomës ekonomike të grave. Kjo ishte mundësia ime që ta ndihmoja gështatën për ndërmarrje të reja në mbështetje të grave në biznes. Prandaj ftoj të gjitha gratë udhëheqëse në media që të gjejnë mënyrat dhe mundësitë të mbështesin gratë dhe të u japin zë. Natyrisht nuk përfundon këtu. Me gështatën arritëm që të përfaqësohemi edhe në Këshillin Kombëtar Ekonomik, si dhomë ekonomike. Aty fuqishëm dëgjohet zëri ynë midis dhomave tjera dhe besoj se në ndërkohë kjo përvoja e jona në këtë rrugtim tuajin do të krijoj lehtësi për dhomën tuaj. Ne jemi të gatshme që t'ju qëndrojmë afër në fuqizimin e organizatës tuaj, ndërkohë që jemi të gatshme dhe të bëjmë ndërmarrje të përbashkëta. Shpresoj që ky bashkëpunim do të hapë rrugë për fuqizimin e mëtejm të grave ndërmarrëse, prandaj edhe ftesa e juaj dhe pjesëmarrja jonë këtu e dëshmon këtë. Në këtë inaugurim ishin të pranishëm qeveritarët e Shqipërisë, të cilët premtuan përkrahje për dhomën e grave ndërmarrëse. Si Ministre Ekonomie, në radhë të parë, jam shumë e kënaqur që do kem një kontrapartë të tillë, një shoqatë e cila do të sjellë zërin e gruas dhe të fuqizojë këtë zë më shumë. Ne jetojmë në një pabarazi gjinore, kur vjen puna tek prodhimi. Dhe fillojmë me prodhimin e brendshëm bruto. Në Shqipëri kalkulohet që 20% është hendeku, ose ajo që i mungon produktit të brendshëm bruto, nga pabarazia gjinore. Ndërkohë vim me një trashëgimi shumë të pasur në kohët e më pashme, ku pabarazia në arsim dhe shëndetësi vjen në kuadrin e shifrave me 0.99 dhe 0.98% respektivisht. Që të thotë, kemi një arsim të barabart me burat dhe duhet të meritonim ndoshta edhe një përfaqësim të denjë, 50-50. Këtu do elëm kohës. Rëndësishme është të japim zgjidhje problemeve dhe mbi të gjitha çështjeve të sipërmarrjes. Kjo si e drejtuar nga qinia femërore ashtu dhe ajo mashkullore. Shumë rëndësishme është të vendosim në fokus se si gjithë kjo të gëshetohet me një zinxhir të plot të ndërmarrëdhënieve, si në zonat urbane dhe në zonat rurale. Unë këtu do të kisha ndoshta nevojën tuaj për të sjell një qasje proaktive që dhe integrimi i sipërmarrjes së zonave rurale të jetë po aq aktiv në të ardhmen si ai zonave urbane dhe në një zinxhir vlerash të cilat do të përkthehen në një vlerë të shtuar të një biznesi që do të integronte edhe prodhimin dhe edukimin, të mund të rriste dhe sipërmarrjet në zonat rurale të përfaqësuara nga gratë. Ne ndeshëm me shumë sfida dhe sfida juaj më e rëndësishme është që të përfaqësoni jo thjesht vetëm bizneset tuaja, por bizneset e të gjithë asaj kategorie që po provon që kontributin mund të luaj shumë e shumë të madhë, pra të sipërmarrjes grave. Kur ne na vinë me një zë problemet për një sektor apo industri, zërjo shtinë më shumë, dëgjohet më shumë. Ndaj,
sfida e përfaqësimit të sa më shumë grave është një sfidë që mbetet dhe unë besoj duke ju uruar mirëseardhjen në tregun e përfaqësimit dhe duke pritur me padurim të bashkëpunojmë, e kam thënë, e them dhe do ta përsëris edhe sot në ministrinë tonë. Fatmirësisht unë jam bashkë me kolegën time Anila, shoftu edhe Eglantinën, një luftëtare të paepur me debat të brendshëm për të fuqizuar zërin e grave, keni gjithmonë dyert të hapura. Unë jam shumë e nderuar që më dha mundësia për të dhënë diçka personale dhe një urim njëkohësisht dhe një përgëzim shoqat dhe dhomës ekonomike të gruas. Do thosha që është një eventment shumë i rëndësishëm për të krijuar një model të veçantë, për t'i dhënë shembull dhe për t'i dhënë kurajo grave dhe vajzave në fushën e biznesit apo në fushën e përgatitjes profesionale apo të menaxhimit të çdo lloj natyre. Sigurisht që eksperiencat e çdo gruaje janë të shumta dhe të gjitha këto eksperienca po të mbledhen bashkë me domandje që do të jeni një shembull shumë pozitiv për të hequr gratë përpara. Më dëgjova edhe nga zonja ministre tha që rreth 30% e biznesit përfaqësohet nga gratë. Sigurisht që është një shifër e kënaqshme dhe e mirë, por pretendimet tona janë shumë edhe më tepër. Do thoshe që përfaqësim e grave në nivele shumë të larta, qoftë në jetën kulturore, qoftë në jetën politike apo në ekonomi, i takon grave sepse ka plot gra të mençura me një shpirt të jashtëzakonshëm dhe që idetë e tyre sigurisht që do të japin një promovim akoma dhe më shumë zhvillimit të vendit tonë. Përvoja tonë në fushën e biznesit është shumë e vështirë, po ta mendosh dhe periudhën e tranzicionit në cilin jetojmë. Me pak fjalë do thoja që gruaja në biznes ka shumë të vështirë. Pa u ankuar se pa u qarë, dihet që një grua në biznes ka të vështirë sepse përpjekjet e saj janë pak më të mëdha, qoftë për shkak të mentalitetit, qoftë për angazhimet familjare, qoftë për atë që dominojnë burra. Megjithatë, mos shojmë anën negative, do thosha që ka edhe burra, vajzat e djemë që janë bashkuar dhe që kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm dhe arritjet e papara në fushën e biznesit apo në karrierën profesionale. Por shpresoj shumë dhe jam shumë e kënaqur që kjo ide dhe kjo iniciativë tashmë po merr një rrugë të konsoliduar. Ndaj dua t'ju uroj edhe një herë të gjithave për vendimin për t'u bashkuar, duke shpresuar që do të bëheni shumë edhe më shumë në ditët që vinë dhe duke shpresuar gjithashtu që dhoma ekonomike e gruas shqiptare të jetë pjesë e një zinxhiri apo e një networku më të gjerë, duke filluar nga një network rajonal dhe sigurisht pse jo pastaj për të kaluar edhe mëtej me partneritetet të tjera me vendet e bashkimit evropian apo biznesi e di më mirë se ç'derë mund t'ju hap pastaj për binjakzime dhe për le të themi bashkëpunime të mëtejshme. Aktualisht në kuadër të dhomës ekonomike të grave të Shqipërisë janë antarësuar rreth 60 gra ndërmarrëse.